Kjo e dielë është një ditë e shënuar për Shqipërinë dhe edhe kujdesi që duhet treguar do të jetë më i madh. Interesi i qytetarëve për të qenë pranishëm në këtë ditë është mjaft i lartë, për këtë arsye Bashkia e Tiranës ka vënë në dispozicion të tyre 5 autobus, ku udhëtimi do të jetë falas. Në një njoftim për shtyp, Bashkia ka shpjeguar se transporti falas është për gjithë ata qytetarë që nuk kanë mundësi ekonomike për të udhëtuar drejt sheshit Nën Tereza, ku Papa Francesku do të mbajë mbeshën e tij të shenjtë më 21 shtator. Megjithatë, pritet një njoftim i dytë për të kuptuar se cilët janë stacionet nga ku mund të nisen qytetarët drejt qendrës.